Përshëndetje, paqja e Zotit qoftë mbi ju, të nderuar miq, anën ban botës, ju përshëndesim me përshëndetjen më të bukur islame, Esselamu Aleikum dhe Rahmetullahi vë Berekatu. Të dashur miq, të dijes, të urtësis, të fjalës hynore, të libri të shejt të Kuranit, të dashura goca dhe quna, zonja dhe zotrinjë, të krishterë dhe musliman, ju të gjithë shqip folës anën banë botës, mirë se na keni ardhur në shkollën e diturive kuranore, dhe ju urojmë që sa më shumë të marim dituri duke dëgjuar fjallën e Zotit, sepse ne kemi filluar tani më pas kryerjes së hatmës së Kuranit në gjuhën shqipe, kemi hapur edhe shkollën e diturive kuranore, e cila do të zgjas ndoshta me vitet të tëra, por do të merremi vetëm me leximin e Kuranit si dhe komentimin nga aspekti gjuhësor dhe letrar. Pasi që kjo i përshtatet diplomimeve të mija në letërsi dhe gjuhë, prandaj mundohemi që Kuranin ta komentojmë nga aspekti gjuhësor dhe letrar, dhe pastaj ka edhe komentime tjera që janë filologjike, filozofike, janë historike, janë të hadith, përmes haditheve, e shumë mënyra tjera të transmetimit, të komentimit të Kuranit. Ne kemi marrë këtë punë në duar për arsye se libri përkthimi i Kuranit në gjuhë shqipe nga profesor dr. Feti Mehdiu, për fat të keq nuk gjendet në bibliotekat tona në për Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni. Prandaj dëshëm dhe na erdhi kjo dëshira jon që këtë Kuran ta lexojmë me audiolibër, por në ndërkohë aty këtu të bëjmë edhe komentime për me vetëm gjuhësore dhe letrare, por pse jo edhe komentime të ajeteve të cilat nuk kërkojnë një zbërthim filozofik apo histori. Prandaj, të dashur miq, gjithmonë duhet të qasemi Kuranit vetëm nga aspekti si nxënës, sepse deri sa të vdesim, nga ky ocean diturish, kemi çfarë të nxjerrim, kemi çfarë të përfitojmë. Prandaj, nëse jemi nxënës të mirë, gjithmonë do të nxejmë dituri, do të nxejmë dituri të ndryshme nga fjala e Zotit, dhe kjo është më mënyra më e mirë të qasemi si nxënës dhe pastaj ta vëmë në veprim fjalën e Zotit përmes veprave tona, sepse vepra ndonjëherë është shumë më e mirë se sa një interpretim i gabuar apo i keq kuptuar. Prandaj, përgjithësit e atyre të cilët janë të diplomuar, janë teolog, islamolog, ata i kanë përgjithësit më të mëdha, prandaj edhe e kanë marrë guximin si unë, si të tjerët, që të flasim për Kuranin e shejt, për fjallën e Zotit. Ndërkaq, më e mirë atë mirës të të ishte të jeni nxënës të librit të Zotit, të jeni pasues të librit të Zotit, sepse emaneti i fundit i profetit Muhammed, paqja e Zotit qoftë mbi të dhe familjen e tij, është: po ju lë dy gjëra. Nëse dëshironi të jeni të shpëtuar, atëherë të ndiqni Kitabullah, libri i Zotit, wa itratu ahli bejt, dhe antart e familjes pra profetit. Si që dim, antart e familjes profetit janë vetë profeti Muhammed, se pa ta nuk do të ekziston të ehli bejti. Pastaj është imam Aliu, dhëndri, Hazreti Fatimja dhe dy bijtë e saj, apo nipat e profetit Muhammed, pa që Zoti që mbita dhe familjen e ti, pra imam Hasani dhe Huseini. Këto janë pra më gjërësisht, për ehli bejtin mund të shkoni te kanali im prap në YouTube, Ikbale Berisha Uduti, dhe në playlist e shtypni butonin ku shkruan ehli bejt, ose ku do që të shkruani në YouTube kanal, vetëm shkruani Ikbale, mos arroni jo me G,
Po ik vale, edhe shkruani ehli bejt, edhe në moment do t'ju dalin të gjitha ligjëratat e mia që kanë të bëjnë për ehli bejtin. Sepse këto janë dy amanete. Thekalejn, hadithu thekalejn isën kësaj, i thonë kësaj. Ky hadith është i përshkruar në të gjitha burimet, sunite, shiite, selefite, të gjitha maliki, shafi, në të gjitha mezhebet dhe në të gjitha burimet, Buhari, Muslim, Termidhi e të tjera. Është hadith i vërtet, prandaj ne nëse e duam Allahun, ajet kuranor thot është, nëse duani Allahun, duhet më pasoni mua. E ajo mua ishte profetin Muhammed, e pas profetit Muhammed, vente, sallallahu alejhi vali, familja e profetit. Prandaj pa humbur kohë, po kalojmë me njëherë, tek leximi i kuranit, Surja Bekare, ajeti 257. Allahumme salli ala Muhammed wa ali Muhammed. O Allah, mbushe zemrën time me dituri të kuptuar, drit, durim dhe besim. Më mëso dhe mos lejo që të jemi pa ditur. Më bëj që të mbaj në mend dhe mos të haroj. Allahumme salli ala Muhammed wa ali Muhammed. O Zotim, selami qoftë për mbi Muhammedin dhe familjen e Muhammedit. Të nderuar miq, mos harroni, kjo lutje është shumë e preferuar. Profeti Muhammed, sa herë që e ka takuar Imam Aliun, qoftë si fëmijë, qoftë i rritur, ja ka vendosur dorën mbi kokën e tij dhe ja ka lexuar këtë lutje, gjerisa ai vetë e ka mësuar përmes. Prandaj ju nëna e keni këtë lutje në TikTok, te butoni lutje, është selektume lutje, shtypeni butonin lutje dhe të gjithë kjo lutje do t'ju del, edhe shkrume, edhe thonme. Merreni, mësojani fëmijëve tuaj, mësojani për veti, merreni me dituri, sepse investimi më i mirë në familje, në shoqëri dhe në vetën tuaj është dituria. Nëse investon për një kurs, kemi apo hajrin sepse ti ki më ngrit me dituri, me shpirtnisht. Qëse investon për një koltuq, për një vetur, për një kauqa apo diçka tjetër, divane si i thoni, besoni që ato do të amortizohen, do të prishen edhe përveç një knatësi të ulljes, asgjë tjetër s'ka një dhanë. Ndërkaq dituria kur nuk është e mjaftueshme, dhe t'jeni të sigurt se dituria ka mjugjin në momentet më të vështira të jetës suaj. Prandaj, kur mos filoni diturin, pa e lutë Zoti, marrjen e dituris. O Allah, mbushë zemrën time me dituri të kuptuar, e tjera e tjera. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون صدق الله العلي العظيم إن بشتتم الله تمروي نغا شيطاني ملكوار Në emër të Allahu të gjithë mëshirëshmit, mëshirë plotit. Surja Bekare, ajeti 257. Allahu është mbrojtës i atyre të cilët besojnë, dhe ata i nxjerr nga terri në dritë. Kurse ata që nuk besojnë, kanë mbrojtës djajtë,
shejtant, që i shpijen nga drita në terë. Ata janë banor të gjehenemit, ku do të mbesin për gjithmonë. A nuk e ke parë atë i cili është kundërshtuar me Ibrahimin për Zotin e ti? Atëherë kur Allahu i dha pushtet, kur Ibrahimi tha, Zoti im është ai i cili ngjall dhe vdes. Ai i u përgjigj, unë ngjall, krijoj jetë dhe vdes. Ibrahimi tha, Allahu një mend bën që djeli të lindë në lindje, hajde bën e ti t'i ashkrep nga perëndimi. Dhe mos besimtari u step. Allahu pra nuk u dëzon në rrugë të drejt popullin mizor. Ose atë i cili duke kaluar pra një qytetit të rënuar me themel, pa të bërtitur. Po, si do t'in gjallë Allahu këta, pasi që kanë vdekur? Dhe Allahu e bëri këtë si të vdekur. Për 100 vjet, e pastaj e ngjalli dhe i tha, sa ke ndetur ashtu, një dit ose vetëm një pjesë të ditës u përgjeq. Jo, i tha ai, por ke mbetur 100 vjet. Shiko ushimin tëndë dhe pijen tënde, nuk janë prishur. Shiko edhe gomarin tëndë të të bëjnë argument për njerëzit, po shiko edhe eshtrat. Shih si po i bashkojmë e pastaj i mveshim me mish. Dhe kur ati i u bëhe qartë, tha, unë e di se Allahu ka mundësi për çdo sen. Tu bëhet për një qytet të rënuar deri në themel dhe njëri person thot, si do t'i ngjall Allahu njerëzit pasi janë vdekur. Dhe aty ishte një qytet i rënuar e pastaj e bëri këtë si të vdekur për 100 vjet e pastaj e ngjalli se njëjtin person i cili nuk besonte për 100 vjet e bani të vdekur e ngjalli edhe tha ngritu tash, shikoj e gomarin, si po e veshim me mish trupit, shikoj i këto ushimet, e tjera, pra ky argument 259, tregon një mrekulli të Zotit, që e ka bërë, tek një personi cili, tha, si është e mundshme, që Zotit e narin gjall, pasi të kemi vdekur. Ne kemi treguar se për Zotin, asgjë nuk është e vështirë, a i thot vetëm bëhu dhe bëhet, si që krijoj Ademin nga balta, nga toka, argjire, dhe si që krijoj Isaun, Jezusin në barkun e nënës, i bëri të gjitha, bëhu dhe bëhet. Ndërka që neve si njerës, kur na krijon në barkun e nënës, neve na fut një shkëndi, një krijim shpirtin nga shpirti ti, dhe na tregon ADN-n e trupit tonë. Dhe kështu thot edhe nëse në ditë të kiametit të lëmë shbohet toka e qeli, juve do t'ju rëngjall nga dëneja juj, nga një pik uji si që ju kam kryuar në barkën e nënës. Dhe kur Ibrahimi tha, o Zotim, më trego si në gjall të vdekurit, a i tha, a nuk besona? Zoti thot, apo nuk po beson që në gjallit të vdekurit? Po si jo, tha ky, Ibrahimi, por që të më qetësohet zemra. Mëri, tha katër zogj, dhe prej, në fyt, prej, dhe nga një copë të tyre, vëri në kodra të ndryshme, në katër kodra. Vetëm nga një copë, jo komplet zogun, po nga një copë të këtyre katër shpezve, meri dhe vendosi, zogjve, vendosi në katër kodra, katër vende, në kodra të ndryshme, e pastaj thiri për njëherë kanë për të ardhur, dije se Allahu është i fort dhe i urtë. Më thënë, a e kuptu t'ju vajza, Jusra, a e kuptove, ti a e kuptove, bravo, be.
Dhe në nipat e vlaut, mashalla janë krejt peshe. Edhe pas kanë zxedhe, në zonë sa të matë vinë shkollë. E porrin me mu këtu po më shyrin, që shpo, si po ledzoj unë. Si donë mande na ledzon një sure. E kështu pra, edhe po i kuptojnë edhe fëmija, mashalla, fjallin e Zotit e kuptojnë edhe fëmija, cilën klasë jeni, u vejs? Katërt. Katërt në klasë. 261. Ata të cilët pasurinë e vete shpenzojnë në rrugë të Allahut, i ngjasojnë, kujt i ngjasojnë? Shembullit të një kokre, kokre gruri, prej së cilës mbijnë 7 kallinje, e në se cilin kallinje nga 100 kokra. Prej një kokre, 7 kallinje mundin me mbi në prej qasaj kokre, prej 7 kallinjeve nga 100 kokra, 700 kokra gruri. Thot, ky është shembulli i njeriut i cili bën punë të mira. Por thot, ai që beson në këtë ajet kuranor, ai është dorlir. Jep se Zoti jep, sepse me një vend tjetër Zoti thot, nëse e bën një punë të mirë, do të shpërblehesh për 10 mira. Qose e bën një punë të keqe, do të shpërblehesh për, do të ndëshkohesh për një punë. Dhe ka që këtu shka thot, shembuli i ati të cilet e pasurin e vete shpenzon në rrug të Allahut, se jo në të reshfar rrug tjera, ja jep dikujve një ndim për me bo luksin e vetë. Jo, ti edhe nëse e ki një tafër tanë që sot për shembul, me një pag, me jetu në Kosovë, me komoditet, pas stres, pas hem, o shumë vështirë me një pag, me një rrugë, me 4-5 antarë, o shumë vështirë. Pra ndaj, normal që edhe nëse e ki motër, edhe duhet një adhon vitrat, ma mirë jepja motërës tënde që është më e afër, po ajo që ka rrugë, o pa marë parasysh, sot, me jetu në Kosovë, me 300, me 400 euro, është stres, është pa mundësi për t'i realizuar nevojat e normale, standarde. Prandaj vitrat, sadaka i vitrat, i mos i pritni veç ato një hen vjet kur gjose bëni qirak me 20-30 euro. Po mundohu një motrës tënde, je pasanik, që e investër në union, është me një familje, me një rogë, që e investër në union, bëne një jetë për sadaka, për shpirtin tënde, për familjen tënde, sepse mja që një hen muj, 100 euro, motrës tënde, në Western Union, kur gjë nuk bëhen. Sepse nëse ti e dërgon 100 euro, ti esh sigur që Allahu ka me të rritë bereqetin për 1000 euro. Dikush thot, po jasë, që shka mu rritë që ato pare janë. O zotni, ti mundot me të prish një vetur me të kushtu 2000 euro. Po ty zoti ka me të rujtë prej smujeve, mundot një smuje me të kushtu 3-4000 euro. Ti që ajo ndihma që ja bon motrës tanë dhe njëherë mujë 100 euro ja qonë, ajo ty ka me t'i largu shpenzimet e panevojshme, thyrjet, prishjet në përshtëpi, makinës, veturave e tjera e tjera. Prandaj, ata të cilët pasurin e vetë e shpenzojnë në rrugë të Allahut, i ngjajnë shembulli të një kokre prej të cilës mbinë 7 kallin, e në se cilin kalli nga 100 kokra, dhe Allahu i a shumë fishon kujt të do aji. Allahu ka horizonte në të gjerë e të dijes. Kjo që është në rrugë të Allahut, është ndryshe. Kjo do më thënë është një kokër, 7 kallinje, herë 100 kokra, do më thënë është komplet 700 herë ma shumë zoti kam ja shumë zuat pasënit. Prandaj, unë së shpeti, jam biseda, do t'jeme biseda me profesor doktor Feti Mehdiu, edhe do të mundohem të mbledhi fonde për shtypin e këti librit, pra, Kuranit në gjuhën Shqipe, por jo me tekstin arabisht. Në mënyrë që ju ta mund ta merni edhe duke qenë të shtrirë, për shembull, ta lexoni herën e parë si roman, pse jo? Pra, vetëm tekstin në gjuhën Shqipe. Por normal duhet bisedoj me profesorin, edhe do ta hapim një zhiro llogari bankare në emër të profesorit apo në emër veçantë veç për këtë projekt,
Edhe inshallah këtë projekt me disa përmisime që vetë profesori e ka shprej dëshiren, me disa përmisime ne do të ribotojmë këtë liber. Ai person për shembull që jep 1000 euro, ati do t'ja japim 10 kurana që kanë me kushtu, kanë 20 euro, ka 30, 10 kurana do t'ja japim gratis. Ai që jep 100 euro, 1 kurane ka gratis, e tjera, e tjera. Faktikisht, ju do t'jeni shkaktar që ky kuran me u printu, me u botu për së dyti, sepse nuk ka në treg, po e shihni sa për këthimi mrekullueshëm është me thojza, me pikpytje, me pikqudiste, po normal edhe pak unë si letrare që jam, edhe pak si artiste që jam, se e kur e lexoj Kuranin e ndin shpi, mundohem me ja lexu edhe me intonacion që juve nga goja ime në veshët e juaj, nga veshët e juaja, në zemrat e juaja, me ju hy fjala e Zotit, e pastaj, që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wa ali, a i thosë se Kurani është pranvera e zemrave tuaja, më besoni, Kurani është pranvera e zemrave tuaja, nuk ka thonë pejgamberi Kurani arabisht, apo gjermanisht, apo anglisht, Kurani, Zoti gjuhët në ka kriju në tërbotën me qindra gjuhë të ndryshme. Prandaj, inshallah, do të kemi fat, do të kemi mundësi që këtë liber ta ribotojmë dhe ju ta keni në për shtëpi tuaja. Fjala e mirë dhe falja janë më të mira se një lëmosh, falmi. Ata të cilët shpenzojnë pasurin e vetë në rrugën Allahut, e pastaj atë që ka e shpenzojnë nuk e përcjellin me përgojime, e shqetësime, kur shkon ja jep një fëmis, një ndim, edhe krap me fotografi, ja qetë ftyrën, ja qetë lotin, ja ofron objektivin bashkë të sytë, edhe i dalin lotet, për të cilën unë kam folë, edhe falenderoj për zemërsisht nga këtu, vllaun tim teologun, Hoxhën Halil Kastrati, i cili e ka pranu këtë këshillën, edhe tani më fëmijët e tanë nuk turprohen, nuk përcillet me shqetësim, nuk shqetësohen fëmijët e tanë. Bile ata, nëse fëmijët kur i thu, fol me gjagjin para kamerës, mirë po zonin tanë të kemi me të ndryshu, ftyrën tanë të kemi me të ndryshu, besoni kemi me të mbulu me ato katror që është, teknologjia që i ka, besoni që a i fmi ka me të falenderu prej zemrës, a kur e din që kamera për e rok, a i fmi ka me u turpru, ka me u poshtru, ka me u shqetsu, ja jeti kur anon. Prandaj, mua më keq kuptuan kur fola për Halil Kastratin, Elvis Naçin, edhe pse Elvisi ende po vazhdon me mënyrën e vetë, po nuk është në regull, ti mundësh me a fotografu shpin që shekat vjetër, që është i nevojshëm për ndihmë, ama jo fotën e njerëzve, jo mi turpnu vajzat e vogla, nesër ato gjithmonë, do shta kishë mund me qenë naj biznis vumër, naj djallë tepër i përparimtar, mi po gjithmonë naj inferioriteti, ajo nën vlerësimi kam jo ngullë në shpirtin e ti. Prandaj, dëgjojë një ajetin kuranon, Bekare 2:62, edhe njerë. Ata që të cilët shpenzojnë pasurin e vetë në rrugë të Allahut, e pastaj atë që ka shpenzojnë nuk e përcjellin, nuk e përcjellin me përgojime e shqetësime, shpërblimi atyre është e Zoti i tyre dhe për ata nuk ka frik as piklim. As frik njetën e vetë s'kan me pas, as piklim. Nëse e bon një pun të mirë edhe nuk e përcjell me shqetësime dhe përgojime. Bone, futen tokë. Fjala e mirë dhe fjala dhe falja janë më të mira se një lëmosh të cilën e përcjell shqetësimi. Më mirë, tu janë një fjalë të mirë dhe falja, se sa me adhon dikujve një lëmosh edhe përcjell shqetësimi. Që sa bukur e ka përkthy Fetime Hedijo, edhe sa bukur e ka thënë Zoti, kur themi e përcjell shqetësimi,
kjo i bie se në shqetësim është në nënvlerësimi, në nënçmimi, poshtrimi, fëmijët i kapin në për kamera, në për objektivin e kamerës. Sot një fëmijë kur shkon në shkollë, a i vishet bukur me 2-3 euro, s'paku garderoba është e lirë, në qose nuk i ka Nike, Adidas, nuk kuptohet fëmija, a është i varfër, apo është i pasur. Ma dje dhe në për shkum shkolla i kanë uniformat e veta, kjo është një mrekulli, sepse aty nuk dalohet i varfër i me të pasurin. Pra ndaj, kjo është, mos i shqetsoni njerëzit me qatë ndihman që ja ke bo. Pasta i thënë, Allahu është i pavarur dhe i but, Allahu të falë, pra. O, besimtar, mos e prish një lëmoshën, pra, faqja ajeti 260 në surën Bekare komplete, po është janë një faqe gjys 2, flasin vetëm për lëmoshën, për sadakan, për lëmoshën, për sadakan, një bjerë, po mirë, lëmosha është sadakaja. O, besimtar, mos e prish një lëmoshën tuaj me përgojime dhe ofendime, si kur ai që shpenzon pasurin e vetë për sy e faqe para njerëzve. Shumë e kjarta, nuk ka nevoj për komentim. Dhe nuk i beson Allahut e as botës tjetër. Ai në gjanë ati shkrepit mbi të cilin ka pak dhe, andaj kure godet rëmuja me shi, e le lakurish. Shkrepu, pra është maja e kodrës, mirë po është këtë gurë mrenda, malet janë me gurë, po kanë edhe dhe, po kanë në ndoni shkrep, ndoni dhe, ndoni maje, ndoni malë që ka veç dhe është pak e mbulume. E thot, a njeri i cilë i bënë punë të mira, për sy e faqe për mu tregu, dhe thot, ajo i përngjan si kurse ati malit që është me i fort, i madh, me gur, mirë po dheju i ti, një vetëtim, një shi i madh me ra, e lanat, dheju në bjerë të poshtë, pra nuk javlen. Dhe më thonë, se vapët e tua, shkojnë krejt poshtë. Godit rëmuja me shi dhe e lë lakuricë. Faktikisht, këtë qka ke bo se vapë, s'ki me i pa. Ata nuk do të fitojnë, ja pra, shikoni, Samir, kure lexon Kuranin, Kurani është i njëjtë, sot edhe mas 20 vite, unë këtë Kurani e kam që 14 vite, baba e ma pat ble dhurat, kure erda prej Sarajevës, 15-qare e më kam, sa pi bjerë, tamam, 14 vite që të Kurani e kam, një po sa herë që e lexoj, është Kurani njëjtë, një po kuptimet janë të ndryshme, se ndryshe është kure lexon ti në moshën 20 vjeqare, ndryshe kure lexon moshën 40-50, po ndryshe dhe kure lexon vetëm një herë, po kure lexon edhe 20 herë. Prandaj, kur mos rini, qushna, si na ka mësu profeti Muhammed, besimtari vërtet, është ai njeri i cili së paku gjatë ditës i lexon 50 versete kuranore. 50 versete. As 50 minuta nuk merë ko me marë me ledzu Kuranin. Ama s'po i kupton, s'ka dert, merë ledzoje. Mi afton një mesaj dvogën me kuptu, mi afton. Pra nda i thot, ata nuk do të fitojnë kur farë shpërblimi, qka bëjnë mirë dhe përgojojnë. Për ata qka kanë bërë, për ata qka kanë bërë. Dhe Allahu nuk përudhë popullin mos besimtar. Kurse, ata që shpenzojnë pasurin e vetë, me dëshirë, që të mbërin kënaqësinë Allahut. Besoni, kom pasur miq, kur i kom thonë, shumë faleminderit, se ma ka kry një punë, kum pas me dhonja do sadaka për varë, për sen, se gjoja ma e vështirë një jetën time është, kur më drejtohet një fukara, edhe s'kom që kam i dhonë. Mundohëm bare diqka, kur mos me këthy pa hiqë gjo. Pra ndaj thot, kurse ata që spenzojnë pasurin e vetë, me dëshirë që ta mbrin knacinë Allahut, edhe ajo shoqë jam të nga, amonit kotë mos më thuj faleminderit se po humbi atë knacinë që e kumë bo mirë. Unë se kumë bo për me më thonë ti faleminderit. Të lutëm, unë e kumë bo vetëm për Allahut. Ky është pra jeti 2, 6, 5. Dhe gjojmë edhe një. Kur ata që spenzojnë, hargjojnë, pasurit e veta, me dëshirë,
që të mbrin knatësin Allahut, e jo me thonë qëri filonja, filoni që ka është të bo, që ka ka bo, Allahut, dhe që ta forcojnë vetë vetën, se është forcim ti kur të lypë dikush edhe ti nuk ki që ka me dhonë, po najherë dhe detyruosh që atë fundit me dhonë, kjo është forcimi vetë vetës. I shëmbëlejnë një kopshti në rafshnal, ku bie shumë shi, andaj dhe je fryte të dy fishta. Dhe më thonë, një kopshti në lugin, po rafsh nalt. Dhe më thonë, është në lartësi, po edhe është rafsh. Pra ndaj, në gjuhësisht përbohet tokë fjallsh, pre dy fjallis, rafsh nalt. Nalt, rafsh, pra. Dhe aty thot jepen rafsh nalt, ku bie shumë shi, andaj edhe jep fryt të dy fishtje. Nëse nuk ka shi të mjaftushëm, rigon, ose ka ves. Vesi, mëngjesit, ato pikat e ujit. Edhe ajo e ushen fëmin, më fani, bimën. Pra ndaj, kur mos u bon pishmon, pse e dhash ma shumë, ose pse e dhash ma pak, ose mos ta kishëm dhonë, që shko me shku, që shko me bo. Jo, e ke dhonë, e jepe, sepse ajo e dhonë mja, në emër të Allahut, me knaqë Allahun, është si një kopsht në rafsh nartë. Allahu shekë se qka po punoni. A dëshiron dhe kush për ju shtë ketë një kopsht plot me pen, e hardhi, kur jedhin, qka është hardhi? A i kuptoni? Hardhi është ajo trungu i rushit. A i keni pa rushi si bohë. Edhe rushi është ndik, e që ajo trungu i rushit, nuk i thejnë trungu, po i thejnë hardhi. Hardhi. Oha, ati që më konë më në mësu, se si këshëm lënë fëmit me dalë prej klasës pa i mësu, gjdo fjallë të gjuhës shqipe, ma kënat shpirtin. Pra thot, a dëshërën dhe kush për ju shtë ketë një kopsht, plot me pem e hardhi, kur rjedhin lumenje dhe ku ka fruta, të ndryshme dhe e gjen pleqëria, në fëmi të vegjel e pastaj, ta godit rëmuja me zjarë dhe të digjet. Ua, kjo e fundi shumë e keqa. Njëherë zotë i përdo të, a keni ju dëshirë me pas një kopsht, me lule, me pem, me hardhi, ku do të rini aty, do të keni shumë fëmi, e pas ta i thot, ua, sa keq, do t'i godit rëmuja me zjarë dhe do të digjet. Me të tima, rëmuj. Ashtu Allahu ju asharon argumentet, do shta keni për të mendua. Pra, kërë e bënë punën e mirë, fani se unë ju drejtova dy yjeve, nipave të të laot. Pra, kërë e bënë punën e mirë, ti të preci, po nëse e përfol, nëse e poshtron, e nënçmon, ku ka rëmë, të të është sikur se një rëmuji vjen edhe krejt shkatrohet digjet. Djali ju premton varfëri, dhe të urdhron të bëni pa udhësi. Djali gjithmonë thonë, mos e jep se ki mu boj varfër, që shki me shkum Prishtinë. More, mos e jep daje pa kësen. Gjithmonë këshirë djali me trokitin kokë, me thonë, ti ki mu boj varfër. Gjithmonë. Dhe ju urdhron të bëni pa udhësi. Por Allahu ju premton falje. Shiko, sa i mirë është Zoti. Falje, po thot ju premton, ani që djali ju mashtron, dhe mirësin e ti, Allahu është në djeli të gjërë. A i e për të si kujtë të do. Këtu është. Dituria merët. Ndërka që urtësia, Zoti kujtë të do, ja jep iden, ja jep mendimin, ja jep djenin e thell të urtësisë. Ditunia shumë dalon prej urtësis. Ditunin e mëson, e merë, e vepron, dërka që urtësia nuk shkon tek mendja e djalëzuar, tek zemra e papastër. Pra ndaj, thot Zoti, a i e urtësi, kujtë të do? A ti të cilit i e urtësi, i është dhëruar
mirësi e pa matur, e pa fund. Me një fjalë urtësie, sot, qoftë që tu nga Kurani që e zbërthen, ti mundësh mi andryshu mendimin një personi që ka qenë shumë ekstrem, ignorant, edhe thot, vetëm feja ime është feja e vërtet, edhe thot, vetëm sekti ime është sekti e vërtet, ta tjerët kejtë në gjenem kanë me shku. Pra, një fjalë urtësie dikuj që ja jep, ti kime pas, a i ndoshta e ndryshon ma mendimin për mësimet e veta që i ka marrë nga një burim, duke mos i krasu se kur ti merr nga dy burime, ti fillon me dallu besa edhe të mirën edhe të keqen. Pse ky po thot kët, ai tjetri po thot kët. Prandaj urtësia i jepet vetëm kujt të do Zoti. Po dikush thot au filoni shumë i mençëm, po i mençëm po dhe shejtani është shumë i mençëm. Sepse mençuria edhe urtësia dallojnë shumë. Urtësia nuk shkon tek njerëzit e mençëm, sepse ka njerëz të mençëm që janë të djallëzuar, por urtësia shkon tek njerëzit që janë të mençur, të ditur edhe shpirtënisht të pastër. Se përndryshe edhe shejtani është i mençëm. Prandaj thot Allah atij të cilit i jep urtësi, i është dhënë mirësi e pa matur, pa mas. Këtë mund të kuptojnë vetëm të mençurit. 270. Për gjithka që shpenzoni, ose që e premtoni, Allahu me siguri e di atë, dhe për mizorët nuk ka ndihmëtar. Bukur është kur jepni lëmosh haptasi. E shikoni tash, lëmosha, sadakaja, mundot më dhënë edhe haptasi. Tash për shembu, po nëse se kish bo Halil Kastrati, këto lëmosha që i japin haptasi, shpijat që i japin, i bojnë për këta të varfërit, njerëzit edhe nuk ishin besu, kishin kërku që ka po bojnë me ato parët e mija. Tash shiko, por haptasi, po, po dojnë me flet, duhet me dalë anë, për 5 minuta, bishtak. Haptazi, nëse e bëjmë një lëmosh, do me thonë nuk prapë këtu nuk ka të bëjmë me personin, sepse personi ka shpirt, personi është njeri, është krijes, po e bëjmë haptazi atë mirën me gjonat materiale. Shiko, një filon familje ka nevoj për dritare, unë i kom ble disa dritare, po s'po dalin paret, po më duhen edhe kaqë. Kjo është lëmosha haptasi. Ama me dritare, jo me njerës, o njerës. Mos i poshtroni të varfrin, se ndoshta i varfrin nesër ka mu bo ma pasanik se ti. Unë duhet me ndru veç vendin, prej këtuit duhet me shku me një dhomë tjetër, se këtu kanë me fletë fëmija, por ta përfundoj qëtë pjesën. Pra, nuk është puna jote për udhja e tyre. Falni. Sepse, bukur është, 271, kur jepni lëmosh haptazi, por është më mirë për ju nëse jepni të varfërve shehurazi. Këtash, edhe haptazi duhet, po mos i përdoni njerëzit. Mandi, për mendimin tem, edhe tash Halili nuk i qet në kamera fëmit, po për mendimin tim, as ata njerëzit, burin e gruën e plesht, nuk i kisha vendos. Shumë kolaj teknologjia ja mblon ftyrën, e jo me i turpnu para kret njerëzve. Sepse një dit, kur ti kujtohet gjyshja vetë që argendje ka qenë, që shka rritë, ndoshta një pester njip kanë me pa atë video. Kjo nuk është në regullë për mendimin tem. A, boja ftyrën edhe të burit edhe të gruës, mas më pak, kjo është tamam që shtot Allahu. Nëse ja jepni vërtet varvërve fshehurazve, kjo është fshehurazve, por është shumë ma mirë, që Zoti e thot. Ta shkurki mundësim, pëse se bon? E, valla, po të mashtron shejtani, po të mashtron ku, ajo si me thonë, po të mashtron fama, më boj famshëm, e me ullë tjetër kanë, nuk ban.
Dhe ai do të mbuloj disa vepra tua të këqia. Kush jep lëmosh? Për shembull, të ka ndodhë diçka në punë keqe e ty. Të ka ndodhë ke bo, ke vepru. Me një herë, shka kam thënë edhe, duhet me marë bile dhe gusur, edhe me dhënë sadaka. Sepse sadakaja ti mlon punët e tua të këqia. Allahu është informuar se çka bëni. Nuk është puna jote përudhja e tyre, i thot pejgamberit, mi përudhë, mi shtin rrugë, sepse Allahu përudhë këtë doj a i. Qka do që shpenzon nga mirësia, e keni për vete, dhe ju, qka do që të jepni të tjerve, le të jetë vetëm për hir të Allahut. Pra, naj mirësi që e kje ki për vete, po qka do qka je për hir të Allahut jepe. Ajo që shpenzoni për të mirë, do të ju kompenzohet dhe nuk do të jeni të dëmtuar. Të va, kompenzim, si që thamë. Njeri u është dorëlir kur beson në kompenzimin e Zotit. Dërka që aji që ka nuk beson kompenzimin e Zotit, e ka bleni tepi të re, tepi në vjetër e bën rumbullak, e qënë tavane, e qënë pëdrum, ose i kalbët, ose i ha molci. Po jo, kur je gzu ti me tepi të re, gzoj edhe një dvarfur me tepi pak ma të përdorër. Kjo është, sepse ti beson që edhe këtë tepi në re, kur ta shkyn, Zoti ka me dhënë për me blenë një tepi të ri. Të varfrit të cilët janë të angazhuar në rrugë të Allahut dhe nuk mund të fitojnë, i pa informuar i konsideron këta si të pasur. Shiko, ta shosh dikush i angazhum në rrugë të Allahut, po nuk mundet të riski me i dalë. Do më thonë, është i angazhu, bon pun halal, nimon njerëzve qoftë me një dituri sent, ka e varfër dhe cili, po nuk mund të fitoj pare, se dituria në qëto kundë bot nuk qlohet. Po edhe kjo dituria është humbje kohë, humbë njeri u hiqiqiq më shoftë kohë për me studiu diqka. Pra dhe thot ka, të varfër të cilët janë të angazhuar në rrugë të Allahut dhe nuk mund të fitojnë pare. I pa informuar i konsideron këta si të pasur, thot jo, ky ka, s'ka informata për to që a ndoshta buke djath hanë 2-3 ditë, që s'ka. I pa informuar i konsideron këta si të pasur, përshka këtë modestisë të tyre, sepse fukaraja nuk të regon që s'ka, fukaraja e mirë, që shpenzon rrugë të Allahut. Përshka këtë modestisë të tyre, do t'i njohësh si pas pamjes së tyre. Tregon që si duket fukaraja. Ata nuk u mërziten njerëzve duke lypur dhe çka do që t'i jepni për të mirë, Allahu me siguri e di. E tash të nderuar miq, po dalim domën tjetër dhe po vazhdojmë me 274. Këtu do t'a bëjmë kat inshallah. Dhe të vazhdojmë edhe një herë të spjegojmë, apo mas kësaj ligjërate, mund të komentojmë 273, interesanta, i varfëri cili nuk kërkon, është i angazhuar, po nuk fiton, po i pa informuar i nuk e din që ka gjendjen, sepse kjo është shumë modest, por ju mund të daloni në fëtyrat e tyre. Qëtu pra të ndëruar miqë, po kalem domën tjetër, një pauza. Të nderuar miq, tu e kemi vllaun tim, të shtëpia vllaun tim Kumar, edhe me këndu, po do në na këndu një ashere, për ndryshe që ju këmë thonë gjithmonë e ka kry fakultetin Kairo, edhe është një prej studentëve më të parë, është ashtu gjenerata parë? Gjenerata parë, për dhe vjetëve, do më thonë marë parë është. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من
الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. اللهم صل على فالندرويم فرزمرسيشت لانتان لانتان افرين بريشا فرندريشه ايش ستودنتين الازار. Me të vërtet ishte një ndjenjë shumë, shumë frymëzuese. E lusim Zotin e lartësuar, jep shëndetin, jetën, bukur. Na e kemi këtu një shkolla diturive kuranore, për ndryshe e vëjmë komentimin e kuranit, nga aspekti gjuhësore dhe letrar të profesor Feti Mehdi. Çdo natë kemi kështu, kemi shikuesit arrin deri në 400-500 veta. E kështu. E të nderuar miq, tash hoxha du të më fletë se kam e shkuar sa vaj me fal. Faleminderit shumë. Zoti, jo, s'ka shka më na pëlqy, na s'lundi me të vlerësuti. Ti veç Abdu Sameti mundet me të vlerësuti, profesor këtu në Kairo. Ja, shumë faleminderit, ta dafri. Allah i të gëzoft, Allah i të nderoft. Mbetëm te ajeti 265. Ai je portësi kujt të do. Ati të cilit i e portësi është i dhuruar mirësi e pamatur. Këtë mund të kuptojnë vetëm të menqër. Në vazhdojmë. Për gjithë shka që shpenzoni ose që e premtoni, Allahu me siguri e diatë dhe për mizorët nuk ka ndihmëtar. Bukur është kur jepni lëmosh, haptazi. Shiko, për atë që premtoni,
shpenzoni edhe premtoni. Premtoni është nezër, i thënë. Te na në Kosovë është njohtër, zaten edhe këtu përmendet, nedhrin. A vëshe? Min nedhrin. Nedhrin, po te na dhejen, si kur dhikër e bëjnë zikër, edhe kjo nedhër, nedhër, nezër. Pra nezërin, e premton diçka. Për shembull, i premton Zotit, o Zot, të lutëm, çdo mëngjes, ja musaviru, ja musaviru, 70 herë, e len dorën e djathtë të barku, nuk i fmi, po don me pas fmi, e len dorën të barku, e lut Zotin, ja musaviru, ja musaviru, o dhënë si formës, mi dhënë formë, fmi u tanë dë bankë, edhe ti i thu Zotit, e premton, që ko, e je, e shpenzon, çdo gjithçka që e shpenzon, ose që e premton, Allahu me siguria të e di, dhe për mizorët nuk kanë dihmtar, jo ende po flitet për sadakan, për lëmoshën. Prandaj, mund është diçka me shpenzu për me dhënë, po mund është edhe me premtu, o Zot, të lutëm ma dërgoni fëmi, se unë kom një shu nimi fukara, për shembull, ose kom me këshur, kom me dhënë, një familjes, një shport mujore, 2-300 euro, tash fëmija jo tash me rëndësi, sepse një fëmi sot me bo në fekondim artificial 3-4.000 euro të shkon, a kështu me lutje ti s'mundesh me premtu Zotit t'ja jap një fukaras 50 euro. Jo, ti duhet minimumi një 500 euro me dhanë. Ose ka rast e unë shoqet e mija që i kom su, lipshin me hyjnë punë, edhe shumë një punë e mirë, e thash bëne nedhër, nezër, tha po qësh me bo, tha shpremtoj i Zotit, o Zot, të lutëm, ma mundëso që të punën me marë, me hynë punë, unë e kom e dhonë rogën e dytë, komplet rogën e dytë kom ja dhonë një familje, se roga e parë, zakonisht, njeri o konë zorë pa puni duhet për veti, po e jep nezërin, premtimin, o Zot, të lutëm, ma plëtso këtë dëshirë, rogën e dytë, qka e marë, 200, 300, 400, ose o shumë e madhe, thush, gjysën e rogës parë, kom e dhënë për fukara, për në filan vendi. Pra ndaj, kjo është premtim, nezër, aty për aty shpenzon, por edhe e premton, Zotit. Allahu me siguri e di atë, qka e premton ti, ma e premtimin, dhe për mizorët, ose kjo për lindje, o Zot, ma e për një fëmi, e kur të linda e fëmija, ti kime dhënë nezrin, jo para se me lindë, po vetëm nezër pra premtim. Allahu me siguri e di atë dhe përmizorët nuk kanë ndihmëtar. Bukur është kur jep një lëmosh haptazi, por është më mirë për ju nëse ja jep një të varfërve fshehurazi. Dhe ai do t'ju mbuloj disa vepra të këqija. Allahu është informuar se ç'bëni. Disa, dy herë po përsëritet ky ajet, a peshehni. Nuk është punë jotja përrudhja e tyre, sepse Allahu përrudh këtë doj, a i. Qka do që shpenzon nga mirësia, e keni për vete, dhe ju, qka do që të jepni të tjerve, dhe të jetë vetëm për hirë të Allahu, ajo që shpenzoni për të mirë. Do t'ju kompenzohet dhe nuk do të jeni të dëmtuar, të varfrit të cilët janë të angazhuar, falni se pas këm përsërit, pesho diçka e njoshme, të varfrit të cilët janë të angazhuar në rrugën Allahut dhe nuk mund të fitojnë, i pa informuari i konsideron këta si të pasur. Pra nuk tregon ftyrën që e ka i varfrit. Për shkak të modestisë të tyre, do t'i njohish si pas pamjes të tyre. Ata nuk u mërziten njerëzve, mi thonë mjep, mjep, duke lypur, dhe çka do që të jepni për të mirë, Allahu me siguri e di. Si që thash, të varfër janë sot edhe ata të cilët jetojnë me një pak, në besoni, sepse me një pak s'mundët mi kry as me bo hargjin për dimër, as drut, as kur gjam, shtu që ndihmonin janë i tjetrit, sepse ato që ka japësh, dhe të herë, Zoti ka thonë, kom e tashtu. Ata që shpëndajnë pasurin e vetë natën dhe ditën fshehtazi dhe haptazi, ata e kanë shpërblimin e vetë, me të, e vetë të Zotit tyre, dhe për ata nuk ka as frikë, as
Pikli. Ata që han kamaten, do më thonë ti ke dhënë 1000 euro, ti kemi mi këthy 1200 euro. 200 euro është kamat. Do të ngrihen sikur që do të ngrihet ai të cilin e ka përflakur, me të prekur, djalli, për shkak se ka thënë. Edhe tregtia është një lloj sikur kamata. Kur ka zbrit ky ajeti kuranor, ata kanë thonë kamata gjitha asaj kohës, po s'ka dërt ta ti pe blen një send, 2 euro pe shet, 2 euro e gjysë. Edhe kjo kamata. Unë ty po t'jap 1000 euro, ti po mi jep 1200 euro do të me mi dhonë, me gjithë kamat. Kanë thonë edhe kjo njësoj si tregtia. Zoti po thotë, jo, jo, kamata nuk është njësoj si tregtia. Shikoni. Mirë pa Allahu e ka lejuar tregtin dhe i ka ndaluar kamatën. Ati që i vjen një këshill nga Zoti i ti dhe e heq dore, dhe heq dorë, i takon ajo që e ka fituar më parë. Pra, nëse i ka ardhë një mirë, edhe ka marë, ka fitu prej qësaj loj kamate, mirë po heq dorë ma prej asaj. Heq dorë prej asaj, sepse i ka dëgju që ma kamata është aranë. I takon, po thot, ajo që i ka fitu. Ama, momenti kur i ka kuptu që kamata është haram. Qështja e ti, është e ka Allahu. Por, kush e përsërit, e ata janë banor të gjehenemit, ku do të mbesin përgjithmonë. Nëse nuk e ke dit, edhe e ke bo, ke dhëm kamat. Edhe thot, okej, që ato që ka i ke fitu, e ki halal. Se ke dit, se s'ka arë zbrita e ti kuranon. Ama ta shë din, ju e të keni kamatën për kamatën, flitet si mas e hlibetit, është shumë ma lejt, flitet në videon time, shkru në aty kamata, bankat, interesi, keni në kanalin tim në YouTube. Dhe aty do të gjeni tamam fix, kur mundemi me marë prej bankave, para, hua, me kamat. Kur mundemi me marë, çka duhet me bo para prakisht, a mundemi me marë, ma dje, a mundemi me punu në për banka, për shambull me zebi Hanefi nuk e ndalon sa e di, po me zebi Hanbeli, sa e kom dëgju prej Hoxh Shefshetit, e ndalon në repsisht edhe punëtort me punu aty. Ma dje, edhe një pyti e pyti dikush, i tha, a bën, tha unë, unë jam të bo një database, një program për bankat. Për bankat, edhe aty fiton pare sa e bën këtë punën e vetë. A i tha jo, haram është sepse pindihman bankës. Ndërka, si mas e hlibetit, nuk është haram me punu në çdo lloj shërbim të bankës, përveç të departamenti i kredive. Sepse ti aty duhet me bind një klient, madje edhe me rejt kështu në thojza, sepse aty të tregon disa regula të lehta për me dëbind si me marë të rektin, po nuk ti tregon gjana të kësia të cilën ta merë shpin, ta merë hipotek, ta merë veturën, ti merë kret e bjerë gjendje njerën deri të mbytja, deri të varja. Pra nuk ti tregon pjesë anën negative të asaj kamate. Pra marjes së para huas me kamat, me interesi dhe bankar. Prandaj, si mas e hlibetit në banka, mundesh me punush çdo lloj shërbimi, por në repartin, departamentin e kredive, vetëm si ta ki si s'ki në dërgjegje, dërgjegje s'ki e ki zemën gur, shkoni punoni në atë repart, ama aty është haram, repsisht është vendalume. Për muslimant, a, për jo muslimant, letë punojnë, s'ki që me vonë. Ndështë atyve, feja nuk janë, ju nuk janë dalon, po edhe për musliman të cilët nuk e dëgjojnë Zotin, ne të punojmë, po hajrin nuk ja shohim. Prandaj, vetëm në të repartë. Mas gjanimisht e keni videon huaja me interes, puna në për banka, e shkruni aty për shembull, vetëm YouTube Ikbale, edhe shkruni kamata, bankat, edhe me njerë të qetë videon, se unë kom folë për këtë punë. Allahu e zhduk kamatën dhe e shton lëmoshën. Allahu nuk e do asë një mos besimtar më katar. Ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira dhe e kryen namazin, e japin zekatin, ata i preq shpërblim të zoti tyre dhe për ata
nuk ka frik as piklim. Kur tha këtu, Allahu e zhduk kamatën dhe e shton lëmoshën. Sot Zoti e ka, profeti Muhammed, pa që qoftë i ta dhe familjen ti ka thamë, Zoti e ka kriju ma'rufin për mjë lagu ribas. Ma'rufi është si një loj lëmosh që jepim njëni tjetërit. A riba është kamata. E tash, nëse unë jam nëzorë, po du me martu djallin, edhe nuk i kam kushtet, po spaku po du djallit e mja regullu një dhomë, një banjo, që kjo ma elementare, kuzhinën e kemi të përbashkët, banjo në kemi, në martes kush ndihmon Allahu, gjenetja bon ahiretin, qofte dhe një huj me bon, qofte ti e bon një darsën për djallin tonë, 20.000 euro, e djalli kojshis nuk po mundet më umartu, për shkak një banjo e një dhomë, gjumit për atë nusën e re, me pas me improvizu, me nxerr një banjo, më smukon ajo banja e përbashkët me vjerrije me kuneti, qose ti 20.000 euro je për djalin tënd, për djalin tënd, e djali kojshis nuk ka pare për me bo një martes, të di shë je për gjegjes para Zotit. Prandaj, une ka me martu djalin, une duhet me shku, detyrohëm, me shku në bank, me thonë, a ka mundësi, një borgjë me madhën hua, por para se me shku atje në bank, i thush vlaut, i thush motrës, a keni mundësi me me pagu ti 1.000, ti 1.000, ti 2.000, me izën të Allahut, ju ktheja ato kapak, se më duhet me martu djalin, nusja kohën e ka me largu prej haramit. Pra kjo është maruf, nuk është shkolla maruf, po maruf që kjo është pra puna e mjeshtrisë së lëmoshës. Ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira dhe e kryen namazin, e japin zeqatin, ata i prit shpërblim të Zoti i tyre dhe për ata nuk ka frikë as piklim. O besimtar, friksojeni Allahut nëse jeni besimtar, hiqni dorë nga jo që mbetet prej kamatës. Hiqni dorë, më sprekni, që se paga jote të shkallon në bank, me njëherë, paguj e rrimën, telefonin, ato këto, tëk, ngrej parët për bankës, zbraze akontin, sepse me parët e tua, bohën loj ndërtime, ku ta di unë, e armatime, e ideologjit të ndryshme u shihen. Prandaj, parën tënde nuk bën hiç me lënë bank. As mi hyp interesi, as me ta marë parën tënde me ta shërby tjetër kush. Kursesi. E nëse nuk e bëni këtë, atër i shpall një luft Allahum dhe profetit të ti. Por nëse pendoheni, ju takon ajka e pasurisuaj. As kë nuk e dëmtoni, e as jeni të dëmtuar. E nëse është ngusht, pritne, derisa të çlirohet. Pra, nëse të ka marrë dikush hua, edhe është ngusht, sum po ta kthejmë borxhin. Pritë derisa të çlirohet, por dine, është më mirë nëse e hfalni. Edhe friksohuni ditës, kur do të ktheheni Allahu, kur se cili do t'i paguhet ajo që e ka merituar. Askush nuk do të jetë i dëmtuar. 282 edhe një faqe, dy faqe. Shikoni, në faqe 282 është shumë interesante. Një faqe e Kuranit, një ajet. Merë me mend. Një faqe e Kuranit, pra që arabisht, këtu fillon, këtu mbaron. Zakonisht një ajet zgjat një resht. Jo, kjo është për huadhënje. Një faqe komplet. Ajeti më i gjatë në Kur'an është 282. Bekare 282 që flet për huadhënjen, për borxhin, për kontratat e të tjera. O besimtar, kur merrni hua njërit nga tjetri për afat të caktuar, shkrune. Pa tjetër duhet me shkrujt. Ke marrë një borxh 2000 euro, po e ku marrë në mars, ku me këtu në qershor. Shkrune. Një shkres nga ju le ta shkruajnë drejt dhe le të mos ngurojnë të
shkruaj ashtu si e ka mësuar Allahu, pra si mas Kuranit. A i le të shkruaj, kurse a i që ka obligim, borgjin, le ta diktoj. Pra, a i që ka jep borgjin, a i du të me shkrujt. Ndërka që a i që ka e merë borgjin, du të me diktu. Unë e i këbale për isha u duti, po e marë prej filan fistekit, këtë borgjë me kaq mija euro, edhe sot është data që ka që kaq, me lehenë Allahut, do të akthej me datën që ka që kaq. Unë e diktoj, aj që ka e merë borgjin, e shkron. Dhe le t'i friksohet Allahut, Zotit të vetë, dhe asgjë le të mos lej mangut prej asaj, as datën, as kohën, as bismillah me shkrujt. Po, a i që ka obligim, nëse është mendje mangët, i marë, ose i dobet, ose nëse nuk është në gjendje të diktoj, për shembol, unë jam belbzoj, ose jam memece, nuk di, i kam dishka të mangët, pra nuk mundi me folë. Atër thot, le të diktoj tjetër kush, kjo, ose nuk është në gjendje të diktoj, pra ka problem me gojen, atër le të diktoj kujdestari ti, femra, me dëshmine të cilave jeni të knaqur. Do me thonë, për atë personin i cili nuk din me u shprej, pra do të me pas dëshmitar, dy meshkuj, një grua një borë. Ose thot, që se s'ka dy, në falni, dy meshkuj, që se s'ka dy meshkuj, atër një burë e dy gra. Tu thënë, qëri islami sa është i pa drejt. Gjithmonë, kur kërkohet dëshmija, lypen dy gra. Për çfarë arsye, kjo lypen një shpjegim ma i thërë, po vetëm për krye po e bi, nuk është islami i pa drejt. Por islami e din që gjinia femrore është ma ndishme, ma emocione ka. Edhe tash, kur duhet me dëshmu që e kum pa dikandin, ilan filanin, e kum pa të mytë, ose të ba, ose të vje, edhe kur ta din ajo zoja që ati personit, në shëriatin islam, nëse ka pa të vje dhe ja presin dorën, atër nëse është një grue, dëshmitare për këtë pun, ajo shpirt nisht, psi që kisht ka me u shqetsu shumë, sepse ajo ka me ndi vetën që unë jam se bep, që dëshmova për mja predore. Po kështu, kur t'janë dy shoqe, dy gra, në vend një burit, atër ato e përkrahin shpirtnisht, emocionalisht janë ma okej, psikologikisht janë ma mirë, sepse të dyat e dëshmojnë një gjatë të njajtë, që do me thonë, nuk e marrë veç unë për gjithësi, po kom qilu, duhet me dëshmu, edhe pa tjetër, duhet me qenë dy gra, vetëm për shkak krijesës femrore që është një me emocione, me ma e ndishme, ma e but, jo për diçka tjetër që ajo mundet me rejt, ose mundet mos me majt besën. Bile ma mire ma në besën femra ka raste, se sa mashkulli. Nëse njëra prej atyre haron, le ta përkujtoj tjetra, a beshe, do shta najherë haron pse emocionet e kapin, edhe thot, le ta përkujton tjetra. Dëshmitarët duhet të përgjigjen në çdo thirrje. Për shembull, nuk po mundet me kthy borxhin, ti e kanë dëshmitar. Tash ti ki me ardhë, dhe një herë të ka thirrë, valla sun po okay, hajde pe për të rim borxhin, prapa ta kanë me qenë dëshmitar. Gjithashtu, mos keni drojë që ta detajizoni me shkrim, çdo pikë. Ajo është më e drejtë Allahu dhe më e fortë për të dëshmuar. Dhe ka më pak mundësi për të dyshuar. Përveç se nëse është tregti e ditës. Me sende që i përfitoni dorë më dorë. Do më thënë, kur është një marveshje e vogël, që aty e fiton, që aty i merë parët, nuk i nevojë ti. Për shembull mëngjes, janë dy dyqane, edhe unë ja kam dhënë, për shembull, atia ka të dy dyqanet shesin miell, po që ky kujshia im nuk ka 10 thas miell. Po unë i thamë, okej, që unë ty po t'i jap, këto hua, kjo është e ti nesër mi këthen, ose mbrom një, kjo thot, jo, që unë t'i këthej, po bjeri ma si ka arë këtu të une kjo mishteria, apo mi e bë 10 thas,
t'ja jap mirë, mos ta kthej njerin edhe njerë me shkuma. Do të thonë, kur është një marveshje, një tregti prej dorës në dorë, aty për aty, ose gjatë ditës, nuk ka nevoj në shkrim të ma, gjatë ditës. Merë një dëshmitar kur lidh një kontrata të shit blerjes dhe të mos jeti dëmtuar, as shkruesi, as dëshmitari. Kjo puna te noteri. Por nëse e bëni atë, e dëmtoni ndër një tjetrin për tyre, ajo është me siguri gabim nga ana juaj, friksoni Allahut, Allahu ju mëson, Allahu për çdo sen di. Pse është me rëndësi ne me qenë të dëgjushëm në fjallën e Zotit? Shembull konkret, nëse unë e vdes, edhe kom marrë prej dikujve, e kom marrë një borxh 1000 euro. Mirë po, nuk e kemi respektu fjallën e Zotit. S'kom shkrujt as një letër. Po, më kanë të zonë panika, më ka kap një fakt, Zotit në rruj, edhe kom vdek. Po, borxhin nuk e kom shkrujt. Po, ndoshta djali ose vajza e din që unë filonit ja kam 1000 euro borxh. Por, nëse unë e vdes edhe nuk e kam shkrujt, nuk e kam respektu, do me thënë, a jetin Bekare 282. Edhe vjen ajo shoqja jeme i thot djalit tem, vajzës teme, thot nana jote, mi ka pas borxh 1000 euro. A i thot, po teta s'ka problem, na s'dojna nanën me lanë dur, lidhur, na të botë. Ku e ki shkrimin, se neve nana s'na ka dhënë shkrim, ku zho? Edhe s'ka pas ko me na dhënë amanetet. Thot, jo, une ja kum dhënë kështu, s'kemi shkrujt asune asa jo. Si pas a jetit kuranor, fëmijët e mi nuk janë obligativ me akthy borxhin tim. Sepse, edhe unë jam mëkatare, edhe ajo është mëkatare. Pse të kish pas letër të shkrume, të nënshkrume, me dëshmitar, atëherë, edhe nëse unë e kisha vdek, kisha shoqja jeme, kisha në fëmijëve të mi, që letërën, këshur në ju dokumentet ku i ka nëna, ama që kjo është nënshkrimi nënës tënde, ose të noteri e kanë, ju mi keni borç që ka çfarë. Edhe fëmijët e mi janë obligativ me ja kthy borxhin. O me qef, o me zorë se ligji punon. A, valla, nëse nuk i letër, shko në i borxhi jotë. Prandaj keni kujdes. Nëse jeni në rrugë e nuk gjeni shkrues, atër merë një peng, merë një veç kapar. Dhe nëse njeri prej tjetrit siguroni, diçka, a i le të arsvetoj besimin e shprehur dhe le t'i friksohet Allahot, Zotit të vetë, dhe mos e fshihni dëshmin, se kush e fshiha të, a i ka zemër mëkatare, kurse Allahu e di se çka punoni. Doni me marë, s'keni dëshmi, atër ja jep një borxhin edhe meni një farëlloj kapare. Doni mja kry borxhin, po që po jep që t'kapare, plus kaparen, e kur të shkojmë vendin tjetër, ta jap edhe pjesën tjetër të borxhit, edhe e nënshkrujmë që ta kam dhënë borxhin. Mirë po tash këto borxhet janë me banka, po spaku, kur ta merrni borxhin, shkoni si mas ajetit kuranor 282. Shkruni, çdo detaj. Dhe nëse, vande shkon, ta Allahut janë gjithë shka që ka ka në qije dhe në tokë, e shprehet, ju atë që kam bani në shpirt, apo e shprehet? E shprehet ju atë që kam bani në shpirt, apo e fshehet, e më fani. Allahu për atë do t'ju kërkoj logari, kujt të doja i, fal dhe e dënon këtë doja i. Ka mundësi për çdo gjë dhe për çdo sen. Allahu fal, po edhe Allahu dënon këtë doj. Po, kur i bjerë kështu atë pa drejtësi, Zoti, jo, që se unë e këm kërku valje prej Allahu, Allahu kam në falë. Anë që se unë e s'kam kërku valje prej Allahu, pse me ta falë? Pse i kisit e kaltër? Jo, mërë zotë. Zotë një. Allahu, aska nuk e garkon për te mundësive të veta. Është në dobi të ati, e mira që e bënë, kurse e keqja në dëmë të ti. O, zotë i unë, mos në dëno, në falë një lutëm, do të bëj katë.
me astë ka fata volina, dhe kjo ndjenje bukur e vajzëris. Pra, 286. Allahu askë nuk e ngarkon për te mundësive të veta. Është në dobita ti e mira që e bën. Dhe më thonë ti ki qep me botë mirë, po së të ngarkon zotin që se s'ki mundësi. Kurse e keqja në dëm të ti, që atë bënë domjot? O, zotin, kjo është lutje, ja rab. Kur përmendë, rabbena, la tu akhidhna, innesina, e u akhtana, rabbena, wa la tahmila lejna. Pra, rabbena, rabbena, që është fa lutje e bukur, është na jetin 2, 8, 6. Allah thot, o Zoti ynë, mos na dëno nëse harrojmë ose gabojmë pa qëllim, a? Kur pa gabon me qëllim është tjetër. A nëse harron edhe gabon është tjetër. Mos na ngarku barrën që u aki ngarkuar atyre për paranesh. O Zoti ynë, mos na ngarku për detyr atë për çka nuk kemi mundësi, sepse bjen depresion. Ke shumë ambicie, ki dëshirë me pas shumë pare, shumë suksese, po, Zoti e din ma mirë, o Zot, mos më ngarkum për ato qka nuk mundëm. Ajo si këta motivational speaker, këta i bin rinin i bin depresion. Jo, ti duhet me tentu, 24 orë me punu, ti duhet kështu, ti mundesh, prej nimi vetave mundesh, njani fiton, edhe ato e marrin e reklamojnë, qëri kjoj që shka mund, që shka mund, që shka mund. A nuk e tërgojnë pra pavijen që ka pas pas asaj. Pra ndaj, na du të me thonë, o Zot, une kom nevoj për ma shumë pare, edhe milioner kom që e për uva. Po, o Zot, mos më ngarko për ato që ka e din që unë nuk mundëm. Ama unë kom nevoj me më rritë roga, me më rritë furnizimi, me më punësun, që ose vetë punoj, e të punon edhe djali jem, edhe nusja, edhe ajo, edhe kjo në zirma një punë, o Zot. Pra, o Zot, thot, mos në ngarko barën që a ke ngarkuar atyre paranesh. O Zot, ynë, mos në ngarko për detyr ato për shka nuk kemi mundësi. Shluje më katë tona dhe na farë, dhe ki më shirë ndaj nesh, ti e Zot, ynë, andaj në ndihmo kunder popullit mos besimtar. صدق الله العلي العظيم فيالا يا الله تلرتسوار është vërtetuar. Kjo pra ishte fundi i surës Bekare. Nesër kësmet do të jemi me surën Ali Imran, familja e Imranit, përndryshe familja e Hazreti Merjemës, prinderve të Hazreti Merjemës. Ka që pra ishte për sonte të nderuar miq, kemi lexuar, kemi shpjeguar, na ka lexuar edhe hoxha primi një ajetet kuranore, të bukra, dhe besojmë se keni mbetur të knashur, ju që s'keni mund të na ndjekni, do të keni këtë video për të edituar, në kanalin tim në YouTube, Ikbale Berisha Hudutit. Tash përshkojmë me hapjen e komenteve.